Jo vetëm Donald Trump, Twitter i blokon llogarin politikanit shqiptar. Twitter ka pezulluar llogarin e ish deputetit demokrat Gens Polo. Lajmin e ka bërë të ditur vet Polo, i cili zbulon se bllokimi i tij në rrjetin social ka ndodhur pasi postoi një foto të lugomares në Vlorë të përmbytur nga ujë. Arsyeja që Twitter i ka dhënë përmbylljen e llogarisë lidhet me postimin e mediave që përshkruajnë dhunë seksuale, gjë e cila nuk është e vërtetë, sipas ish deputetit. Postova një video të lungomares së përmbytur, me mbivjendosjen e zërit të Ramës kur e inauguroi. Shprehet Pollo duke thënë se ka mbi një javë që s'po arrin të rimarr aksesin për profilin e tij.